Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. A pranon të bëhesh gruaja ime? Gjesti i propozon në gjunjë Eglit. Gjesti vazhdon të jetë energjik dhe plot humor në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Në orët e para të mëngjesit, këngëtari nga Kosova bëri një shaka me Egli Takon, duke iu ulur në gjunjë për t'i propozuar martesë në prani të Danjës. A pranon Egli të bëhesh gruaja ime në të mirë dhe në të keq? Të duhemi edhe pa para, Ferrarin ta blej nëse mbesin, po dua të propozoj martesë. Martesë shoqërore. U shpreh ai me humor. Egli u largua duke i kthyer me shaka. Kur të dalim jashtë, më propozo për martesë. Pavarësisht këtij momenti argëtues, raporti i tyre mbetet miqësor, ndërsa mbetet për t'u parë nëse do të ketë zhvillime të mëtejshme jashtë shtëpisë.